Në Kosovë të Mërkurën u arrestuan 12 persona, nga të cilët 10 zyrtarë të Agjencisë për Zhvillimin e Bujqësisë, në ndyshimet për përfshirje në veprat penale, keqpërdorimi i detyrës zyrtare dhe marrja rrushfeti. Arrestimet u kryen gjatë një operacioni të prokurorisë dhe njësisë të policisë së Kosovës kundër krimeve ekonomike. Përgjatë operacionit që filloi në orët e hershme të mëngjesit, janë kryer bastisje në Ministrinë e Bujqësisë në Prishtinë, si dhe në katër komuna tjera të Kosovës, Istog, Lipjan, Qiljan dhe Pej. Kryeprokurori i shtetit, Aleksandër Lumezi, në një konferencë për gazetarë, shpjegoi hëllësitë e aksionit. Gjatë këtij aksionit janë arrestuar 12 persona, 10 janë persona zyrtarë dhe 2 qytetarë tjerë të Republikës së Kosovës, të cilët u kanë ndihmuar këtyre personave zyrtarë në forma të ndryshme. Të njëjti dyshon për disa vepra penale, për keqpërdorim të subvencioneve, për shpërdorim të detyrës dhe autorizimeve zyrtare, për marrje dhe dhënje të rishvetit. Drejtori i Departamentit kundër krimeve ekonomike dhe korrupsionit në policinë e Kosovës, Nazim Zaiti, tha se gjatë aksionit janë sekuestruar rreth 400.000 euro. Paratë nxit në shtëpitë e të dyshuarve, ku siç tha edhe kryeprokurori, ato janë përmend gjatë gjithë kohës derisa janë zhvilluar masat e mëshefta. Paratë dyshohet se fituan nga vepra penale, marrë rrushveti dhe dhënë rrushveti. Sipas prokurorisë hetimet dhe grumbullimi informacioneve janë zhvilluar nga muaji janar dhe se gjatë operacionit përveç parave janë konfiskuar edhe makina, kompjuter, telefona, celular. Prokuroria tha se operacioni pritet të vazhdojë. Kryeministri në detyrë Abdullah Hoti tha se pret një hetim të plotë dhe se fajtorët duhet të marrin dënimin maksimal. Këta njerëz nuk e meritojnë të jenë në institucione, shkroi ai në rrjetet sociale. Ndërkaq ministri në detyrë i bujqësisë Besiat Mustafa tha në një konferencë me gazetar se ka kërkuar nga organet hetuesisë të zbardhin deri në fund këtë rast. Njëkohësisht ftoi këto organe që këtë çështje ta çojnë deri në fund. Unë dhe kabineti mbesim të gatshëm të bashkëpunojmë dhe ndihmojmë në këtë drejtim. Aksionet si ky sasmi duhet të përjetohen si ditë të mira kur qartësohen gjërat dhe drejtësia kryen punën e saj. Lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar në Kosovë vazhdon të mbetet një nga fushat e kritikuara nga institucionet ndërkombëtare dhe vendore. Vëzhguesit thonë se në Kosovë nuk kanë munguar asnjëherë operacionet dhe arrestimet për keqpërdorime, por sipas tyre svin mbetet dëshkimi të përfshirëve në veprimtari të tilla. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shreve, Prishtinë.